Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian për Dialog Mirosa Flajçak do të qëndrojë më 11 maj në Prishtinë, ndërkaq një ditë më vonë do të vizitojë Beogradin. Vizita e Flajçakut synon të përgatisë hapat e arshëm në kuadër të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, që ndërmjetësohet nga BE-ja, konfirmoi zëdhënësi i këtij institucioni Petre Stanu. Përfaqësuesi i posaçëm i BE-s Flajçak udhëton rregullisht në rajon dhe viziton shpesh Prishtinën dhe Beogradin, posaçërisht pas takimeve të nivelit të lartë në Bruksel, për të vazhduar përparim në atë që është arritur apo çfarë është pajtuar në Bruksel. Dhe për të përgatitur hapat e radhës Astano. Në këtë kontekst mund të konfirmojmë se ai do të jetë ende në Prishtinë dhe të premte në Beograd, shtoi ai.